Shqipërinë rrezikon mërtaja rilindjes së piktorit e jo koronavirusi. Shqipëritë tona janë të mbuluara nga mbeturina që i hedhim çdo kund, si edhe nga pislloku dhe plehu politik. Shqipëria e ka propunën drejt aty sa shtetin duhet ta mbrosh nga pushteti, gjë që u ndodh vendeve të marra peng nga strukturat kriminale. Dhe ato shteti janë pronë regjimit e jo e popullit. Shqipëria prej moti është bërë pronë rilindjes së piktorit. Ndërkaq, shqiptarët në të janë si pengje të rrezikuar që më kohë të presin shpëtim nga vendet e perëndimit. Problemi më i madh i politikanëve të llojit të presidentit të Serbisë është se ata mundohen të pajtojnë të shkuarën e vet kriminale me të sotme në burrshtetasit paqëndërtues. Dhe këtë atyre ua mundësojnë vëllezrit burrshtetas shqiptar të llojit të piktorit dhe të presidentit të Kosovës. Politikanët tanë shtetërrënues kanë për krahin edhe të akademikëve të majmur me krashdet e gjitha regjimeve, ata që thonë se Shqipërinë nuk e rrezikojnë burrshtetasit zhvatës e hajdut, por gazetarët dhe ne që kritikojmë piktorin.